E kam një porosi, edhe unë du të apërcjelit të këbashkomba si jem deputeti i Kuvendit Republikës Kosovës, si cili përfaqëson komunitetin egjiptian. Në amen të ati komuniteti, i cilim ka porosit që taftoj deputetin të voton këtë projekliç, për shkak që është në interes të ati komuniteti, i cili e ka gjendjen, e dim gjithë se në qëfar gjendje është, dhe këtu jemi thirrur me përkra dhe me votu një projekliç, si të mosu në Elberti të zedhur nga i komunitet, fillimisht me imbrojt interesat e komunitetit cilin nga ka sjell këtu. Dhe mendoj që është zgjidhje jashtëzakonisht e mirë që ta votojmë në leximin e parë, në ndërkohë nëse ne kemi propozime të tjera, atëherë kemi mundësi në mes të dy leximeve. Kështu që miqësisht, vëllazërisht, si vëlla i komunitetit përbashkët, e ftoj deputetin Krasniqi kësaj herë ta mbështes komunitetin e tij i cili e ka zgjedhur ka pru këtu. 900 vota, po edhe ato janë vota. Kështu që është mirë mi për krata. Faleminderit shumë. Është edhe që sharak edhe naiv kjo thirje. Dua të ju kujtoj që kjo qeveri nga pakoja emergjente fiskale, mas e para pa me ti ndimaj komunitetit egyptian dhe dy komunitetet e tjera, nuk e ka implementu. Është e vetë mja mas që nuk e ka implementu. Sot, në pakon për me kembi ekonomike, si ishda është tjetë një mbështetje shtesë për komunitetet, e sidomos për komunitetin tonë dhe komunitetet e tjera të varfër në Kosovë, për nuk është, nga kjo pako fiton asgja. Kjo qeveri të vetëm në mas që e ka eliminu nga pakoja emergjente fiskale, nuk e ka implementu, është masa nëmër 9. A thu pse? Zëtë vetoni sot nuk ka arsye me votu. Vetoni sot ka arsye me i kushzu për herë të parë diçka në mënyrë legitime për të mirën qytetarëve. Dhe jo të bëjtë thirje kësi për pazare. Unë e kuptoj që kjo është vetë kënaj që klani tina, të e qëve tina, zyra kërministrit e ka mbështet me subvencione që duhet të ju shkojtë në fund edhe hetusia këty në punëve, po komuniteti nuk përfitën asë gjanë nga kjo masë. Komuniteti jo nuk ka kërësime, se s'ka punu, se s'ju është jep mundësia me u shkollu mirë, me u punësur institucionet publike, edhe me pas kërësime. Kështu që le populizmin edhe voto si që ti mendon që është ma e mirë për ty personalisht, se për komunitetin e ki vërtetu. Vetë aplauzi që e more, e dëshmën shumë mirë se si dirigjosh. E para, e dyta, une të kërkoj falje nëse të shqetsova, por une vetë me përcjellë një porosit komunitetit i cilit pret prej teje me bom atë e për me ndimuat komunitet, edhe me i kontribu një projekt ligji cili është të paktën përrim këmbje ekonomike. Kështu që të kërkoj falje nëse të shqetsova e përcjella disa porosi që mu mi ka përcjell komuniteti edhe të lutëm që me votu, përgjëtsia mbetet e këti. Kërkoj falje edhe njerë, respekt. Du t'jem shumë i shkurt, e kam vesh një pytje, le të regon që ka përfiton komuniteti nga kjo pakoja. Replik vetëm Berisha. 2 minuta regjia. Nuk e dëshiron fjallën.